Ermal, përshëndes, nëse mund në rendisë është gjitha pasurit që janë sekuestruar në kuadër të mbylljes e hetimeve për dosjen Metamorfoza. Atëherë bëhet fjalë për të paktën 8 pasuri në emër të personave të arrestuar sa i takon dosjes Metamorfoza, ku në fakt prokuria posaçme pak kohë më parë ka dërguar dosjen në gjykatë për 7 personat, përfshi biznesmenin Pëllum Gjoka, i shefin e forcave operacionale Oltion Bistri, i efektivit e policisë së Shkodës Ardita Asambega, apo dhe njerëz të njohur të botës së krimit siç është Bajr Bajri apo dhe persona të tjerë. Nga hetimet e prokurorisë fillimisht dosja është dorëzuar në gjykatën e posaçme, ku ata i akuzon për një sër veprash të rënda penale të kryera kryesisht në Tiranë e Shkodër, nga vrasje me paramendim, vrasje ngelur në tentativë, grupi strukturuar kriminal, korrupsioni zyrtarëve të lartë apo dhe veprimet të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndërsa sa i takon hetimit tjetër paralel përveç hetimit penal, ka padur edhe një hetim pasuror, ku pasurit e evidentuara në emër të këtyre personave, kryesisht në emër të biznesmenit Pëllum Gjoka, ku këtij të fundit janë sekuestruar të paktën 3 sipërfaqe toke që ndodhen në plazhin e Velipojës, me një sipërfaqe rreth 390.000 metra katror tok, të cilat dyshohet se i ka përfituar në mënyrë kriminale dhe tashmë janë vendosur në sekuestër nga ana e prokurisë së posaçme. E gjithashtu, në sekuestër janë vendosur edhe pasuritë e i shefit të forcave operacionale në policinë e shtetit Oltion Bistri, ku përfshihen disa apartamente me sipërfaqe të mëdha kryesisht në kryeqytet, vlera të cilave për llogaritë në rreth 1 milion euro, të cilat dyshohet se edhe këto të fundit janë përfituar nga aktiviteti kriminal. Sa i takon veprave penale të personave ndaj të cilëve janë mbyllur hetime dhe tashmë është përfunduar dosja në gjykatë për biznesmenin Pëllum Gjoka, për këto të fundit të rëndon një sër veprash penale duke nisur nga ajo e sigurimit të kushteve për të kryer vrasje, vrasje me paramendim, grupi strukturuar kriminal, korrupsioni zyrtarëve të lartë apo dhe vepra të tjera të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. E gjithashtu për Pëllum Gjoka, për Oltion Bistrin, për këtë të fundit fillimisht ka nisur hetimet me akuzën e nxjerrjes së sekretit hetimor, por më pas prokuroria ka evidentuar edhe korrupsion apo edhe pastrim parash. Për gjitha këto, tashmë dosja ka përfunduar në gjykatë, përfshi edhe personat e tjerë të cilët u zbuluan, po themi, nga përgjimet apo nga komunikimet në rrjetet Sky dhe EncroChat, ku ata flisnin për një sër veprash të rënda penale të cilat kanë ndodhur në harkun kohor të viteve 2020-2021. Prokuria posaçme gjithashtu ka veçuar hetimet sa i takon personave të shpallur në kërkim që nuk janë mundur të arrestohen nga ana e policisë së shtetit, i tillë është rasti edhe i Ervis Martinit, një emër i njohur i botës së krimit, ku ky i fundit nuk është bërë mundur ende gjetja e tij dhe prokuria posaçme ka veçuar, po themi, hetimet deri në gjetjen e këtij të fundit apo edhe më pas në rast se do të kemi, po themi, zhvillime të tjera. Gjithashtu ka edhe persona të tjerë të dyshuar për të cilën prokuria posaçme po vjen hetimet në një tjetër fraksion të dosjes. Ermal, këto pasuri që janë sekuestruar janë vetëm të Pëllum Gjokës dhe të ishefit operacional Oltion Bistrit apo edhe të pandehurve të tjerë? Deri në këtë fazë janë evidentuar pasuritë e këtyre dy personave të cilat janë vendosur në sekuestër nga prokuria posaçme, të cilat unë edhe ja u citova, bëhet fjalë për 3 sipërfaqe toke që ndodhen në zonën e plazhit të Velipojës, të cilat rezultonin në pronësi të Pëllum Gjokës, ndërsa pjesa tjetër e apartamenteve apo edhe dyqaneve apo edhe garazheve të cilat janë vendosur në sekuestër rezultojnë në pronësi të ish shefit të forcave operacionale në policinë e shtetit Oltion Bistri, vlera të cilave për llogaritet në rreth 1 milion euro që tashmë janë vendosur në sekuestër nga prokuria posaçme me dyshimin se ato burojnë nga aktiviteti kriminal. Do të shohim në rast se gjykata do të pranojë kërkesën e prokurisë për të vazhduar më tej me fazën tjetër, siç është ajo e konfiskimit, edhe më pas të kalojnë për llogaritë të shtetit. Faleminderit Ermal për gjithë raportimin e drejtë për drejtë.